Para lajmërimi i Sali Berishës se do të sulmohet në shtëpinë e tij Edi Rama, ka alarmuar gardën dhe struktura të tjera të sigurisë në vend. Siç mësohet, drejtues të lartë të policisë kanë këshilluar kryeministrin që të zhvendoset në një nga rezidencat qeveritare për disa ditë, por Rama ka thënë jo që në fillim. Madje e ka marrë për provokim, duke u kërkuar strukturave të sigurisë se mos ky është një plan për të hapur lajmin se ai është fshehur. Kjo ka sjellë një furtunë të madhe në polici, duke bërë edhe një zhvendosje të planit operacional dhe njerëzve që do të merren me menaxhimin e protestës. Siç mësohet, plani operacional dhe grupi që do ta drejtojë rendin të shtunën do të qëndrojë në kryeministri e jo në drejtorinë e policisë. Mësohet se në kupolën e hartuesve të planit do të jenë oficer shumë të përgatitur nga jashtë. Ende nuk dihet nacionaliteti i tyre, por zërat flasin për një nga krerët më të njohur të forcave speciale gjermane që sot është në pension, i cili është afruar për të dhënë këshilla. Ndërkaq eskorta e Edi Ramës thuajse ka arritur kuotën e Erdoganit me efektiv, të cilët janë pajisur me mjete nga më të fundit për të ndalur një sulm ndaj kryeministrit. Eskorta e Ramës do të lëvizë në një rrugë të pastruar dhe njerëzit e opozitës mund të afrohen pranë banesës në Surrel, vetëm kur atjet mos ketë njerëj. Plani është bërë që Moti, ku për 50 kilometra rruga ku kalon kryeministri, do të jetë e pastruar dhe nën vëzhgimin e gardistëve që do të jenë çdo 100 metra. Ndërkaq mësohet se përveç masave të marra nga strukturat e sigurisë janë përdorur edhe elementët e fortë, të cilët janë vënë menjëherë në veprim. Madje është hapur fjalë që njerëzve që janë ngarkuar të gjuajnë me domate Edi Ramën u kanë vajtur persona nga më të frikshmit në Shkodër e Tiranës dhe u kanë thënë se sa domate hidhni Edi Ramës, aq fruta më të forta do t'ju gjuajmë surratit. E në këtë rast frutat janë marrë si metaforë. Ndërkaq javën e shkuar kanë mbërritur dy dron Bayraktar, të cilët do të vijnë në përdorim ditën e shtunë, të cilët nuk i bllokon dot asnjë pajisje elektronike. Me dronët Bayraktar do të filmohet e gjithë protesta dhe lëvizjet përreth, ndërkohë që pjesë të tyre do të shpërndahen për media duke u transmetuar në rrjetet sociale të aktivistëve të mazhorancës. Nga ana tjetër, një skuadër e posaçme e repartit Renea ka marrë në mbrojtje prokurorët e SPAK që po ndjekin dosjet e Gërdecit edhe të 21 janari, duke u angazhuar në mënyrë të posaçme edhe për familjet e tyre. Prej disa kohësh nga ana e prokurorëve antimafia në Itali, është këshilluar që prokurorët e kërcënuar të veprojnë si kolegët e tyre matandetit, të cilët jetojnë bashkë me familjet në kazermat të karabinerisë ku edhe punojnë. E siç mësohet, edhe në Shqipëri është bërë gati një mjedis i posaçëm ku do të transferohen prokurorët e rrezikuar me gjithë familjet e tyre. Ata do të lëvizin vetëm për të marrë në pyetje seanca të cilat mund kryen në një nga repartet e forcave speciale në Tiranë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.